Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Filloi bora e parë në vendin tonë, ja qyteti që u zgjua sot i bardhë nga debora. Pas kukësit, debora e parë ka zbardhur edhe korçën. Mëngjesin e sotëm, shumë fshatra në juglindje të vendit janë zbardhur nga reshjet. Në korçë ka pasur debora edhe në shtyllë dhe panaritë. Reshjet debore ka pasur në malin e gramozit dhe në mokër të pogradecit. Reshjet nuk kanë qenë të dendura, për këtë arsye nuk ka probleme në qarkullimin e makinave. Gjithsesi, shoferve u duhet të kenë kujdes në rast se moti do të vazhdojë dhe do të kemi borë. Kujtojmë se debora ka zbardhur edhe një pjesë të maleve në Kosovë. Në disa vite kundrinore malore tashmë kanë filluar dhe reshjet e borës. Një pjesë e fshatit Bajgor të Mitrovicës është mbuluar nga bora. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.